Teuta Basket vijon me përgatitjet për ndeshjen kundër Partizanit. Në kampin Dursak ka optimizëm pas dy ndeshjeve të shkëlqyera ndaj Tiranës dhe kundër ekipit kampion të Balkan League Beroe. Skuadra bregdetare tregoi karakter dhe shpirt gare në ndeshjen e Balkan League, duke fituar ndaj ekipit më të fortë të këtij kompeticioni. Ndërsa në kampionat, në sekondat e fundit, Teuta arriti të përmbysë skuadrën kampione të Tiranës. Gjatë seancës së fundit stërvitore, skuadra u duk optimiste dhe me moral të lartë për ndeshjen e radhës ndaj të kuqëve të Partizanit. Tashmë ata janë duke u përgatitur fort për ndeshjen e radhës dhe skuadra është e gatshme për këtë takim. Në prag të kësaj ndeshjeje, pjesëtarët e ekipit shprehen. We have a problem like Jemi duke u përgatitur fort për ndeshjen e radhës. Skuadra është e gatshme për këtë takim. Në ndeshjen me Partizanin do të hyjmë në parket si ekip. Do të luajmë me shpirt. Kemi një ekip i cili lojtarin më të mirë ka grupin dhe si i tillë funksionon. Jemi në finale të Ballkan Ligës dhe kjo na jep më shumë moral për fituar ndeshjet e mbetura të kampionatit. More good practice. Pas ndeshjes me Tiranë, ekipi është shumë motivuar për të ecur përpara. Skuadra jonë ka një grup shumë të mirë dhe kjo na bën të ndihemi më të fortë. Po stërvitemi shumë për sa i përket sulmit, por dhe mbrojtjes. Po eliminojmë gabimin që bëmë në ndeshjen e fundit. Kemi besim të plotë se skuadra do të shkojë larg dhe jemi grupi më i mirë i kampionatit. The team is good. Për mua është hera parë që luaj larg dhëutim. Në Durrës kam gjetur një ambient shumë i sërë. Qyteti është mikpritës dhe skuadra gjithashtu. Djemë po më ndihmojnë që të ambientohem. Trajneri është profesionist dhe drejtuesit na qëndrojnë afër. Ambient më të mirë nuk do të gjenja. Në Durrës kam pak ditë, por ndihem sikur kam një jetë këtu. Kam gjetur një ambient shumë familjar dhe të këndshëm. Po stërvitemi shumë për ndeshjen e radhës. Skuadra është në formë optimiste. Duhet të jemi të përqendruar dhe rezultatet vinë vetë. Durrës is nice city, people is nice. Ishte një ndeshje e vështirë me Tiranën, siç u pa që minutat e fundit ato ishin avantazh. Arritëm ta kthenim me pak fat, do të them. Por që ekipet e mira për herë Dhe me thënë, fati është me ato në fund, që me thënë, po ishe ekipi mirë. Do të them që me Partizanin është ndeshje vështirë. Partizani ka një ekip mirë, që dhe mos me këto afrimet e fundit me lojtarët Amerikanë. Janë vend të rejtë momentalisht. Besoj si dhe jetë një ndeshje fort, por duhet të fitem me pa tjetër. Këtë është një plus i madhë për ekipin e Teutës, sepse si që dhjetë tani ekipet dhe luajnë në Shqipëri dhe dhjetë që do kemi tifozat tonë në mbështetje. Shpresojmë që të bëjmë më të mirë, pse jo të dalim finale.